55 pjesëtarë të rinj i janë shtuar policisë së Kosovës. Ceremonia solemne e diplomimit të gjeneratës së 59 është mbajtur këtë të njëjtën, ku presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se para të diplomuarve ka besim të fuqishëm tek ta që detyra e tyre është që të jenë në mbrojtje të secilit qytetar të Republikës. Padalim. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Albin Kurti në ceremoninë e diplomimit ka thënë se Kosova rrin mbi shtyllat e progresit të vazhdueshëm social, ekonomik e kulturor në njërën anë dhe një vendit të sigurt dhe euroatlantik në anën tjetër. Nga 445 policë që diplomuan të njëjtën, 345 janë djemë dhe 100 vajza, 357 janë shqiptarë, ndërsa 88 prej tyre janë nga komunitetet jo shumicë, ka thënë Kurti. Kjo punë kërkon guxim përballë vështirësive dhe mbushuri e përkrahje në momente të caktuara dhe përkushtim të palëkundur ndaj betimit të cilin do ta bëni të gjithë sot. Vendit tonë do të shtohen edhe 445 policëtri, të cilët do të shërbejnë gjithandej nëpër Kosovë, në stacione dhe në njësite e detyra të ndryshme, duke i dhënë një mos përforcuese dhe përtëritëse kolegëve tjerë polic. Te figura e policit janë të përbashkuara personifikimi i zbatimit të ligjit dhe i respektimit të rendit publik, si dhe vetë imazhi dhe